Profeti jonë, alejhi salatu e selam, gjithë jetën e kishte optimizëm. Asnjëherë nuk u dorëzu profeti alejhi salatu. Nuk do me thënë që hyre në rrugën e besimit edhe tash i fush me lule. Nuk është kështu, jo. Jeta ka vështirësitë dhe ka ulje ngritjet e veta. Jeta me Allahun xhaleshanuhu ndihmon shumë që çdo sfidë edhe çdo problem që ke në jetë ti kalosh në formën më të lehtë edhe të t'japi forcë që ti edhe sprovën edhe vështirësinë që vjen ta kthesh në mirësi me lejen e Allahut xhaleshanuhu. Jeta me Allahun ty t'jep kuptimin asaj që jeton. Pa Allahun xhaleshanuhu, pa besimin nuk ka kuptim asgjë. Jeton njëri pa qëllim, nuk e di se për çfarë jeton, nuk e di se ku do shkosh, çfarë do bësh, kush është qëllimi, kap çat kapësh. Se ka qarkulluar shumë si term. Kështu është, jetoti edhe çat kapësh edhe çat bësh edhe hec. Çat vesh kurriz tjerëve, çat bësh kurriz tjerëve, kush është më i shkafti, kush është më i shpejti, kush është më i zoti, kush më i fortë, kush më zullumqari. Kështu. Jeta me dritën e besimit, me orientimin e Allahut xhaleshanuhu, është shumë e bukur, është humane. Merr kuptimin e vet. Merr kuptimin e vërtet saj, e njeriu i zbutën, kupton edhe sprovën që i vjen prej Allahut xhaleshanu, kupton se ajo vjen për mirë, nuk vjen për keq, kupton gjithçka, e din edhe shumë mirë që sido që të vinë gjërat, përfundimi është përjetësi, nuk ka kuptim dynja, sado që të zgjat ajo është shkurtër. Nuk jemi neve për këtë dynja, kush mendoj se do të kaloj xhenetin këtu edhe do të jetë në xhenet këtu, edhe nuk do të ketë vështirësi këtu edhe këtu mbaroj, do arrizë xhenetin këtu, e ka gabim. Xheneti është përjetësi. Ama ai që kërkon xhenetin e përjetësisë, Allahu xhaleshanuhu e bën që të jetojë edhe këto vite këtu si xhenet. Edhe vështirësit kur i kaloj i fusin kënaqësi dhe mirësi në zemër, jep Zoti shenja dhe sinjale prej Allahu xhaleshanuhu që ta kuptoj mbështetjen e suportin hyjnor në çdo vështirësi që kalon.